Në Shtetet e Bashkuara janë administruar rreth 214 milion doza vaksinash, duke përfshirë 200 milion sikur presidenti Joe Biden mori detyrën. Ai synon që kjo shifër të rritet më tej, duke njoftuar një stimul tatimor për bizneset që u japin leje me pagesë punonjësve për të vaksinuar. Në frontin global, presidenti Biden tha se po përpiqet të bëjë më shumë. We're looking at what is going to be done. Ne po studiojmë se çfarë do të bëhet me sasinë e vaksinave që nuk po i përdorim. Duhet garantojmë që ato të jenë të sigurta para se të dërgohen. Shpresojmë të jemi në gjendje të ndihmojmë vendet e tjera, tha presidenti Biden. Help and value to countries around the world. Javën e kaluar, 10 senator demokrat i kërkuan presidentit të mbështeste heqjen e përkohshme të rregullit të ashtu quajtur TRIPS, që lidhet me të drejtat e pronësisë intelektuale në tregti, propozuar nga India dhe Afrika e Jugut në Organizatën Botërore të Tregtisë tetorin e kaluar. Më shumë se 80 anëtarë të kësaj organizate mbështesin heqjen dorë nga patentat, çka do të lejonte vendet e ndryshme të prodhonin versione të vaksinës. Shtëpia e Bardhë nuk ka dhënë përgjigje. Sigurisht që po shikojmë një sër alternativash për të ndihmuar në luftën kundër pandemisë globale, por nuk kam gjë tjetër për të thënë, tha Jen Psaki, sekretare e shtypit e shtëpisë së Bardhë. Administrata Biden është nën presionin e kompanive farmaceutike që thonë se mbrojtja e patentave është çelësi për të luftuar variantet e reja dhe për të rritur prodhimin që do të plotësonte nevojat globale. Por në kushtet e diplomacisë agresive kineze dhe ruse për vaksinat, administrata Biden mund të përballet me një kosto gjeopolitike nëse nuk heq dorë nga patentat. Right now, the United States. Tani për tani, Shtetet e Bashkuara po shihen nga vendet e tjera si grumbullues vaksinash, duke bler të gjitha dozat që janë në dispozicion dhe duke mos e ndar teknologjinë për të dhënë mundësi vendeve të tjera të prodhojnë ato vetë. Në fakt, vendet me të ardhurat të mesme nuk kërkojnë që t'u jepen vaksina, ata kërkojnë njohuri teknike që t'i prodhojnë ato vetë. Dhe kur Shtetet e Bashkuara thonë jo, kjo t'ingëllon si kooperaci e tepruar, thot Matthew Kavanaugh i Universitetit Georgetown. Shtetet e Bashkuara kanë dhënë deri tani 4 miliard dollar përmes programit COVAX të OKB-s për vaksinat, si dhe kanë ndërmarrë një nismë me Indin, Australinë dhe Japoninë për të shtuar vaksinat që u jepen vendeve të Azisë Jugllindore. Por Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se në shpërndarjen globale të vaksinave ka një mungesë tronditëse e ekuilibri. Mesatarisht në vendet me të ardhurat larta, pothuajse 1 në 4 persona ka marrë një vaksinë. Në vendet me të ardhurat të ulta, raporti është 1 në më shumë se 500, thotë Tedros Adhanom Ghebreyesus, drejtori përgjithshëm i OBSH-s. Ndërsa infeksionet vazhdojnë në të gjithë botën, të dhënat globale tregojnë se janë administruar vetëm 930 milion doza vaksinash, ose rreth 12 për çdo 100 njerëz.